Në seancën e 30 të Këshillit Komunal të Kërçovës, debatin mes këshilltarëve komunal dhe përfaqësuesve të ndërmarrjes publike komunales u përqendrua te propozim vendimi për miratimin e të ardhurave dhe shpenzimeve për kuartalin e tretë për rezultatin e arritur financiar të ndërmarrjes publike komunales. Këshilltari Agim Sadiku kërkoi sqarime shtesë nga ana e përfaqësuesit të ndërmarrjes publike komunales në lidhje me borxhin e kësaj ndërmarrje. Si mas kësaj që shofëm këtu, ndërmarja paracitet në bastë të raporteve të numrave paracitet si në fitim, në një shumë të caktume prej 7.606.725 denara. Edhe faktikisht kjo pjesa e fundi që shumë me rëndësi për mu, dhe cile pasqyron pjesën e finale të ndërmarrjes dhe mund të bëjmë një analizë me atë që parashkruhet më lartë, ku thot që nga data 23.06.2023 është lëshuar urdhëres për mbarim, të më thonë nga ana e ndërmarrjes publike Studentshica. Pas asaj, pason akë vendimi nga gjyqi për limitin minimal mujor. Dhe më thonë, këta janë të blokuar nga ana e ndërmarrjes publike, ndërmarrjes po Studentshica, e cila faktikisht kanë pas borgje me siguri. Do të kështë lutë, do më thonë, përfaqësuesin që tu në pak të, se nuk ka asnjë numër, se sa është borgji, sa i kam paguar borgjit, më ndlemrujnë, më informojnë. Si pas kësaj që kam paracit vetë ndërmarrja publike, të raportit 3.3, ndërmarrja komunale ka një borgj rreth 2.818.980 euro, pra rreth 3 milion euro është borgj. Prandaj, kjo pasqyrë e cila paraqitet, dhe më thonë se duke marrë parasysh këtë borxh, duke marrë parasysh atë që e pasqyron, dhe më thonë se është e blokume nga në ndërmarrjes publike Studentshica, kjo paraqitet, dhe më thonë, kur blokon, nuk ke pafësi për të shkry borxhin. Për ndryshe do të pagush borxhin edhe nuk do të jesh i bloku. Pra ndaj, dhe më thonë, angana qitet paraqitet në gjdo kuartal, dhe më thonë, paraqitet një fitim i ndërmarrjes publike që në mënyrë permanente kam thënë, domethënë se nuk ka shpiti. Ardit Ramadani nga ndërmarrja publike komunale tha se borxhi ndaj Studentshicës është i trashëguar nga viti 2013 dhe prej asaj kohe ka ekzistuar urdhëresa për përmbarim, ndërsa tani është aktivizuar. Do të cekë se shumë në dhe në të rjallë, dhe një vëhet e cekë, në dhe se fajtonin ato shqipëra. Kur folim për regulativën zinxhore, ne pajtohemi që çdo faturim paraqet detyrim në euro, dhe bazë atij faturimi përcaktohet edhe fitimi i madhje. Do me thanë, ligjërisht fitimi është ky, dhe sa përsa i përket çështjes ndërmarrjes publike Studentshica, është e paraqitur këtu se sa është borxhi, dhe ai borxhi është i trashëguar prej vitit 2013 dhe prej atëherë ekziston urdhëresa për të përmbarim, gjë që tash u bë edhe aktive, edhe u realizua një pjesë ku në qoftë se vojmë krasin nga kuartali para frak edhe tani, borxhi ka ardhë në 75.000. Dhe me thënë, për afërsisht, dikun 7 milion deri 8 milion ka urdhëresë për mbarimi. Ndërmarrja ekziston nga themelimi i saj dhe pa marrë parasysh udhëhecia se si ka ecur, obligimet e ndërmarrjes janë dhe do të mbesin ashtu siç është menaxhuar më përpara, edhe pse keq menaxhimi më hershëm rezulton dhe është varë tanishme. Këshilltarët me shumicë votash miratuan propozim vendimin për miratimin e të ardhurave dhe shpenzimeve për kuartalin e tretë për rezultatin e arritur financiar të ndërmarrjes publike komunales. Gjithashtu Drit Jeshile nga ana e këshilltarëve komunali ju dha edhe propozim programit për punë dhe zhvillimin e ndërmarrjes për veprimtari komunale dhe programit për mirëmbajtjen e pastërtisë publike për vitin 2024 në komunën e Kërçovës.